Përshëndetje, mirë se keni ardhur në FunDay edhe për ditën e sotme. Wow, e nisëm me Justin Bieber. Unë kam dëgjuar në fundjavë, në fakt këngën e fundit që lançoi Justin Bieber, që ka marrë skalën modele të Victoria's Secret pa bërë pjesë të klipit, por që shumë interesante për të mos folur për klikimet. Kështu që po ju përcjellim të gjithë shikuesve të FunDay këtë këngën, për t'ju thënë që në këtë ditë me vap, dy gjëra do t'ju ndihmojnë shumë. Muzikë e tillë që ju freskon mendimet, ngri pak gjurët tuta. Se është të mos ke pjesa që shpërten ajo muzika. Ja, alla le të kërcejmë si për divanit, kështu më duket pak të si muzikë. Tani dy gjëra duhen në të ditët me vape. Para dëgjosh këngë të tilla që të freskojnë mendimet, dhe e dyta një pije freskuese. Mund të jetë nga këto që e krijoni vetë moment në shtëpinë tuaj. Kollë duku më i rehatshëm që keni në shtëpi, telekomandat e kin TV Albania dhe le të qëndrojmë së bashku për 2 orë me radhë, sikundër e bëjmë çdo ditë tani më, se ne vdesim të vim pak, të futemi në shtëpinë tuaj. Ju lutem se flokët nuk i kemi rregulluar fare sot me thënë drejtën, siç i kisha se nuk kam qenë të rrezikje, që më evitoni fokuset nga afroflokët, se që është një pjesë kështu si lesh, si nuk merret vesh kthej mbrapa, prandaj po i kalojmë dhe me kështu. Se ç'po thoja e harrova, bravo qoftë çuna që më çoni në përcakursi, që as nuk e gjej dot fjalën pastaj. Gjithsesi, do qëndrojmë edhe sot për 2 orë së bashku për të ndarë, jo vetëm këngë shumë bukura, për të ndarë një studim që tregon kur ju duhet bëni xhelozë për partnerin tuaj, apo duhet bëni me vërtet xhelozë, e keni humbur lojën nëse nuk ndodh kjo e fundit. Këngën e Justin Bieber U2 që po e shohim, po e dëgjojmë tani në sfond, do ta sillim në versionin cover, përveç se ka klikime të shumta, nuk kanë munguar dhe këto versionet cover që i bëhen nga artistë të rinj. Tjetër, do të kemi një top 5 shumë nostalgjik, se na çon tek 5 këngë shumë të bukura të disa kohërave më herët, edhe që na bëjnë deri diku ti kujtojmë themi, "Wow, kjo kënga, po kjo kënga", e të tjerë janë bashkëpunime shumë nostalgjike këto të fundit. Të flasim për reperin më të famshëm sipas revistës Forbes, edhe ndërto do të numërojmë disa nga reperat që llogaritë e tyre bankare janë duke shpërthyer në momentin që ne po flasim. Do flasim për Justin Bieber, i cili ka patur një incident shumë të vogël se nuk këndoi Despacito, ose Despacito është edhe mallkim në një farë mënyre. Shpallim me kërkim sot Kelly Clarkson, Because of You, një ndër këngët më të përfolura të personazhit. Ku është kjo vajzë? Ne ta shpallim Wanted, kush e gjenit na thot, do ju japim një reward. Sikundër, do të flasim edhe për Dua Lipën, e cila vjen me një super mega ekstra bashkëpunim, lajm i cili edhe mua me së drejtë më ka gëzuar me të vërtetë shumë. Përpara këtyre, dhe përpara se sillim edhe këngën e parë, a mund të bëjmë një parakalim sensual, po shumë sensual të strishave, ju lutem. Ne jemi bashkë në Facebook, në Instagram, në Twitter, ja ku janë dhe strishat në Facebook, ku të doni ju, do në gjitha rrjetet e mundshme sociale, Tv Albania është gjithmonë emri, më thonë bëjnë një pjesë e jona për të rifreskuar me çdo gjë që ne servirim atje për gjithë ju shikues të Tv Albania. Unë dje kam qenë në koncertin që u bën në shesh, e pa sheshin edhe unë më në fund pëlqeu më së pa çka se ishte e plotur dhe nuk e dallova dot daq mirë. Isha në koncertin e Aurela Gatës, domethënë ai njeriu është, nuk di se çfarë të them, se ku e merr atë energji. Nuk do ta gjej ndonjëherë këtë pyetje, gjithsesi nuk mund ta nisja FunDay pa. Unë isha edhe smur dhe thash do shkoj ta dëgjoj 2 sekonda dhe do iki. Jo, qëndrova dhe dëgjova gjithë albumin e Aurela Gatës, nuk mund të ikja kurrësi. Kështu që nis me mirënjohje kundër kësaj artistës edhe artistët kësaj natyrës. Unë them të fillojmë pa humbur kohë këngën e parë dhe filloj FunDay. Si kam bërë kështu si njëri parajse sot dhe gjitha me të bardha. Tani e kuptoj, që nuk kam veshur ato konversat e bardha se çështja do ishte shumë serioze. Në këtë, sa është data sot? Është 14. Po më një rrotullim. Në këtë 14 qershor përgëzojmë, dërgojmë edhe shumë puthje për gjithë ato që festojnë ditëlindjen, edhe ju urojmë po shumë ama dashuri nga studiot e FunDay, dhe gëzojmë shumë për faktin që fanllove rriten gjithmonë më shumë dita ditës, dhe unë gjithmonë e kam me shumë kënaqësi kur uroj përzemërsi gjithë ato që sidomos të shpenzojnë ditëlindjen duke parë Tv Albania, duke ndjekur FunDay. Gëzuar nëse keni ditëlindje apo çfarë do lloj feste tjetër të saj natyre, e pa çdo ditë jetës tuaj vetëm fest. Po që feston ka, domethënë kush ka ditëlindjen sot, mund të thotë që ngjan me Donald Trump me për shembull, sepse kanë gjili në një ditë, por çka se nuk ka dhe shumë lidhje kjo që sapo thash. Donald Trump feston sot 71 vjetorin e tij, dhe më në fund dhe Melanie bashortja, që nuk ja dhan kur dorën njëri tjetrit në dalje publike, ka vajtur të jetojë në shtëpinë e bardhë, kështu që kam ide do të ketë ndonjë festë FunDay, shpresojmë dhe mendojmë kështu, po një gjë është e sigurt, çfarë do të gjë që ndodh do të jetë një lajm ndërkombëtar. Kështu që gëzuar ditën Donald Trump, edhe pse nuk na ndjek edhe se ka ide për ekzistencën tonë, po punë e madhe. Lucy Hale, një aktor amerikan, 28 vjetori, feston ditën e sotme.
për të kaluar tek një ndër anëtarët e Little Mix, një bandë e cila që prej trofeut të parë që morën që në startin e tyre në industrinë e muzikës në X Factor, kanë vazhduar produksione goxha të suksesshme edhe përveç kësaj janë goca super yllin. Po flasim për Niall, e cila feston 26 vjetorin në ditën e sotme. Një tjetër vokalist bande, kësaj herë për Culture Club po flasim, Boy George feston jo pak po plot 56 vite nga jeta e tij, duke uruar kështu dhe 100 vite të tjera. E për ndaluar te hapësira e radhës muzikore, ku flasim për këngën që pak ditë më parë quam vetë si Hot of the Day, si nxehtën e ditës, është më e fundit ku flet për forcë dhe çfarë force nga Little Mix Power. Sigurisht që t'jem edhe realiste, unë vuaj për t'i mbajt gjërat përmendësh, madje edhe mësimet e historisë shikoja titullin me çfarë trilloja me historinë që po të ndjonte edhe historianët, do më kishin vrarë në vend. Ashtu si trilloja mësimi se kisha gjithmonë këtë problem që nuk i mbaja dot përmendësh gjëra. Sikundër studimin e Forbes tani na falin ato editorët, po nuk e kam mësuar përmendësh. Gjithsesi, është përfolur shumë ditën e djeshme dhe sot njëkohësisht për listën, ato listat e frikshme që Forbes publikon nga hera, ku në fokus për këtë radhë kishte reperat më të pasur në botë. Domethënë, nëse keni ndërmend të bëni një vjedhje të suksesshme, vidhni këto repera, po çka se dhe masë sigurisht janë goxha të larta në rastin konkret. Sipas revistës Forbes, në krye të listës së reperave më të pasur në botë qëndron Puff Daddy, quajtur ndryshe apo Puff Daddy siç quhet edhe tani, emri i cilit është Sean Combs. Nëse flasim edhe për pasurinë e tij, ajo arrin në $820 milion, që në pjesën më të madhe vjen nga aktiviteti i tij si biznesmen, edhe jo thjesht nga muzika. Kam idenë i dyti që mund të jetë i lexueshëm fare mirë nga gjithë që nuk e kemi lexuar akoma listën e Forbes, është Jay-Z, bashorti i Beyoncé, ai sigurisht ka të shkruar në ballë, që janë miliarder. Pastaj vjen Dr. Dre, e kështu me radhë. Gjithsesi Jay-Z njihet tani më për aktivitetet sepse zhonër apo pronari Rock Nation dhe themeluesi Tv Albania. Në vendin e tretë ishte Dr. Dre me $740 milion, dhe në vendin e katërt ishte Brian, ndryshe e njohur si Birdman, kështu të paktën e njohin, që ka në bank $110 milion. Po mirë, Forbes me që ka dhe Drake në këtë top listë, s'kan faj gosat. Drake që nga pas Birdman me $90 milion. Tani nuk besoj që Forbes e ka marrë parasysh faktin që kaq të ardhur se kanë të deklaruara kaq kanë të vërtetë. Llogarisni pak datë të pa deklaruar dhe kush e di se si do të shkojë lista e Forbes. Gjithsesi, ja ke marrë dhe një informacion për llogaritë bankare të reperave më të mirë. Pa çka se kam idenë na intereson më shumë muzika që ato sjellin, duke qenë se nuk mund të bëjmë gjë me të ardhurat e tyre. Do ndalojmë tani tek ky kampioni dhe më i pasuri njëkohësisht. Last Night është i Didi. Okej, unë e thash dhe në hyrje të FunDay për gjithë ato që kanë qenë vëmendshëm, se dhe unë vetë nuk e mbaj më nëse ndërkohë se çfarë ka hyrje të FunDay, që s'keni fajin asë nuk u kujtohet. Do flasim pak për Wanted edhe për atë personazhin që do ta shpallin ndryshe si të kërkuar në sotme. Sa ka ne mbajnë mend këngën Because of You të Kelly Clarkson, pa diskutim gjithë, sa këngë të tilla me konotacion shumë pozitiv ka pasur ky personazh dhe ndër tjera ka pasur një zë, domethënë që po të këndonte te lagja ime, dëgjoj 10 lagje më andej, teksa Kelly Clarkson këndonte në dush. Imagjino që në dush në mezi dëgjojmë veten. Gjithsesi, ka rënë gjumin letargjik të frikshëm që është shumë nga personazhet që fliten shumë dhe bëjnë gjëra të bukura në industrinë e muzikës. Ne kemi me foto me gjitha përveç se ka rënë gjumin letargjik, ka ndryshuar shumë dhe duket si dy Kelly Clarkson. Shohim pak nistim edhe me fotot. Wanted për ditën e sotme është këngëtarja më e pëlqyer e viteve 2005-2010, të shpallur njëkohësisht dhe fituese e American Idol dhe pas këtij momenti u bë një ndër këngëtarët më të lakuara si me Because of You, Stronger, Mr. Know It All, Since You've Been Gone e shumë të tjera. Vitet e fundit po sillte gjithmonë më pak produksione muzikore dhe kjo deri diku na bëri ta merrni parasysh të pauzën që po ndërmerrte. Kelly është përkushtuar shumë familjes së saj, duke qenë se u martua në 2013, pastaj solli një 2 fëmijë, ka bërë disa dalje publike që të zgjedhura në American Idol, po momentalisht nuk po bën asgjë me muzikën dhe ende duket sikur ne duhet presim akoma dhe më shumë që e para të dobësohet dhe disa të vit bëjë në produksion muzikor. Gjithsesi, rëndësi ka që ne sa herë i kthehemi repertorit të saj, na pëlqen gjithmonë më shumë këngët që ka sjellë. Përpara se ne të kalojmë tek një ndër këngët e Kelly Clarkson që kemi zgjedhur, shohim pak se si është bërë sot, se e kemi gjetur ja për gjë. Ka ndryshuar shumë. No comments, nuk kam se çfarë të shtoj. Gjithsesi, ja ku e kemi gjetur për gjithë ato që kanë shpirti se ku është Kelly Clarkson. Ne ta sillim tani edhe në shumë formë të mirë fizike me Stronger. Dikush të qetësoj.
situatës me këtë zëri që na trëmbi. E kam edhe këtë boxin muzikës afër, smash. Do ndalim tani tek një cover song. Para diskutim, nuk e di se çfarë keni bërë ju fundjavën. Sigurisht fundjava ka qenë juaj, apo fundjava ka qenë edhe Justin Bieber, vallai. Ka qenë Justin Bieber dhe David Guetta që erdhën në produksionin e tyre YouTube me një titull i këngës ky, edhe me një klip shumë të këndshëm, që i gjithë klipi nga fillimi në fund ishte lip sync me modelet e Victoria's Secret që këndonin. Tani ne shkretës dinim çfarë të shihnim. A shalet e atyre, trupin e atyre perfekt, a portretin e atyre, a mënyrën si kërcenin, a mënyrën si këndonin, apo këngën e Justin Bieber. Kështu që na ka futur në një kaos total vlen tek sot. Nuk do sjellim klipin zyrtar, që të prisni dhe pak, po do sjellim versionin cover që është bërë këngës. Tani, suksesi apo sukseset e këngëve të Justin Bieber gjithmonë në hapa galopante, që është më së sigurt vlen ta them dhe më thënë drejt këtu bëjmë çik xhelozë. Atë çfarë ka ndodhur konkretisht, përveç që ka vetëm 5 ditë që është lançuar dhe ka 20 milion klikime, kanë filluar aty këtu edhe cover song apo versione që i bëhen të ndryshme. Do flasim tani për një personazh, Leroy Sanchez, emri i cilit do t'jell këngën e David Guetta dhe Justin Bieber në versionin cover, se për pak fare e harrova, se kështu është kur je e hutuar, përpara se të shohim këngën e Justin Bieber një version totalisht ndryshe, shohim emailin që më lexuan mendje në regjia, FunDay@tv emaili ku ju mund na shkruani, na nisni një cover song që mund ta keni bërë vetë në kusht të shtëpie. Do të shkojmë tani tek Justin Bieber dhe David Guetta, po shumë ndryshe. Do të ndalojmë tek, nuk e si isha më mirë ullur, do të ndalojmë tek Hot of the Day edhe për ditën e sotme. Sa më pëlqen ky versioni i Mama, kam idenë që unë më shumë dëgjoj këtë sa atë origjinali. Okej, ta spostojmë më një tek Hot of the Day, tek kënga më e nxehtë të ditës së sotme, ku në fokus ka një ndër anëtarët e One Direction. Niall është ai i radhës i cili pa diskutim One Direction ka qenë një ndër bandat më të preferuara për target grupin e të rinjve. Adoleshentët vazhdojnë ta dashurojnë këtë bandë muzikore paçka se secili ka ndjek karrierën solo. I radhës është Niall i cili vjen me këngën e tij Slow Hands në një version akustik, shpalon gjithë talentin e tij si artist solo dhe fansat e kanë dashuruar dhe adhuruar këtë këngë. Ne e sillim tani është Hot of the Day. Se unë po mundohesha që dhe me këtë kapja këngën me Shazam. Po s'ka gjë, për më mirë për pyes Gjulio pak më vonë. Tani, është përfolur gjithashtu shumë për Justin Bieber. Justin Bieber për 2 gjëra, për 3 gjëra flitet, për Selena Gomez, për çdo modele të mundshme që e fut në koleksionin e tij prej flirteve dhe të dashurat, edhe për incidentet që ndodhin me fansat, ndodhin edhe shumë incidente këtu të shkretit. Po i fundit fare ka qelluar në Suedi teksa po mbante një koncert apo këndonte etj. Edhe i kërkojnë fansat të këndojnë një çik fare Despacito. Unë kam frikë se edhe unë do ma bëjnë këtë kërkesë, futëm na e këndoj pak Despacito. Po dhe unë tralala, abracadabra dhe bla bla bla, dhe këndoj siç e ka kënduar Justin Bieber. Se nëse ju kujtohet pak kohë më parë, folëm se si Justin Bieber e këndoi, po e tmerroi këngën Despacito sepse nuk dinte tekstin dhe se çfarë thoshte një zot vite dhe vetë Justin Bieber nuk e kuptoi këtë të fundit. Gjithsesi vlen tek kësaj që një pjesë mirë të famës këngës më të përfolur të momentit ja dha i tëri dhe i bëri Justin Bieber. Ajo çfarë ndodhi ishte kërkesa e një fansi për të kënduar Despacito dhe i shkreti Despacito deshtash. Dhe i shkreti Justin Bieber sa nuk mund ta këndojë atë këngë se nuk i di tekstin. Që është shumë normale, s'tani përtonte të hapte atë tekstin në Google me për shembull. Edhe fansi nuk e priti fare mirë këtë refuzim, le ta quajmë, filloi ta guxiste jo po me shishe, jo po me këpucje, po ku dëgjon se çfarë tjetër. Çai doli përpara, që nuk kapi një fans tjetër dhe t'ia histe. Edhe ai që ka bërë për shumë përshtypje ka qenë reagimi gjithashtu shumë i qetë i Justin Bieber që i ka thënë, "Ti vetëm shumë mos hidh objekte kundër meje." Ky ka qenë, po më fal, nuk e kuptoj për çfarë pse fiksoheni me këto gjërat. Thjesht nuk e marr vesh. Edhe kështu ka ndodhur si s'kam ndonjë këpucë dhe unë si fan të Justin Bieber. Që t'ua hidhja. Kështu ka ndodhur domethënë, ne jemi shumë të lumtur Justin Bieber po piqet avash dhe nuk i merr më me i merr gjithmonë më shumë me sportivitet apo përplasin me fansa që nuk janë të rralla vlen teksohet. Do ta sjellim tani Despacito me personazhin që ja din tekstin së zbën, siç është Luis Fonsi dhe Daddy Yankee. Despacito.
Okej, filluam. Do të shkruaj tani tek një insert i cili vjen çdo më kurrë, tani më ju e dini këtë të fundit, Life is better with friends. Ta themi edhe kështu si ashtet komplet. Lidha është gjithmonë më e mirë me miq, sidomos kur bëhet fjalë për miqtan me katër putra. Ore sot ose ky monitor nuk është mirë ose mua problemi me shikimin ka vajt kulmin, domethënë se e shoh veten si vjes Fatma me hije. Unë edhe kur e shoh një nuk është se jam në fanse madhe, por gjithsesi gjithë shpresoj që monitori ka problemi, jo sy tani të shkret. Do të mund të shohim tani me syze pas syze me ku dëgjojmë çfarë numri, insertin is better with friends, ku vjen re di, cilën ditën e sotme sjell si t'ju afrohemi maceve që mos reagojnë keq, mos afusin nga ato të gërvishtura që ti e mban mend gjithë jetën. Shohim insertin Life is better with friends. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në Life is better with friends. Duke qenë se javën e kaluar folëm për si t'i afrohemi qenëve, kësaj here do të flasim për si t'i afrohemi maceve. Faktikisht, macet në rrugë janë shumë të vështira për të ofruar, vetëm nëse keni ushqim, ato vinë ju afrohen vetë, në rastet të kundërta ato thjesht largohen. Por, nëse shkoni në shtëpinë e një mikut ose të një mikeshës tuaj, të cilët kanë një mace, ka rregullat të tjera. E para punës njerë, nuk keni ju që i afroheni macës, po është mace që ju vjen juve. Kështu që më vjen shumë keq, është puna e shkopit magjik të Harry Potteri, që nuk është magjistari që zgjedh shkopin, po shkopi që zgjedh magjistarin. Dhe në raste të tilla është mace që zgjedh të Zotin ose personat të cilët doj që t'i afrohen. Pra, duke qenë se kjo është zgjidhja, e vetmja gjë që ju mund të bëni është të përshëndesni macën nga larg edhe të prisni vetëm që ajo të bëhet aq kurioze sa që të vite ju. Por e zëm se maca ju afrohet, pasi ka dhe raste, varet dhe nga të i Zoti faktikisht. Ashtu siç është i Zoti, ashtu bëhet dhe maca. Nëse pronarët janë njerëz sociale, atëherë edhe maca është shumë sociale. Nëse pronarët janë njerëz që janë introvertë dhe nuk janë shumë social, atëherë edhe maca përfundon që nuk është aq shumë sociale sa të Zotët. Edhe ç'a bën kur vini ju, ajo vetëm shihet edhe preca tikni edhe nuk ju takon. Por nëse është sociale, ajo vjen edhe los me ju, edhe pa ju njohur. Po ç'a ndodh? Ka disa rregulla faktikisht, pasi maca duhet krijojë edhe besim te personi që afrohet. Janë disa vende të cilat mund t'i prekni dhe janë disa vende të tjera të cilat nuk mund t'i prekni. Çfarë është e mira që të bëni? Afrojeni dorën macës, pasi ajo ju tregon vetë vendin ku do të përkthelet dhe ku mund t'e lejojë. Faktikisht do të bëni shumë kujdes, pasi të vetmet vende ku lejohen janë pjesë poshtë qafës, sipër kokës pak, edhe pjesë e kurrizit. Nëse maca ju nxjerr barkun, nuk është të thënë domosdoshmërisht që ju të shkoni të përktheheni direkt te barku. Një gjë tjetër që duhet të bëni shumë kujdes, përveç pjesës stomakut që është një jo automatike që nuk duhet të prekni, janë dhe veshët, është bishti, janë dhe putrat. Këto janë vendet që nuk duhet t'i prekni një mace kur është akoma fillimi. Më vonë ajo ju a lejon t'i prekni dhe ato vende, por direkt sa i njihni nuk është mirë që t'ia prekni pasi ofendohen ose mërziten. Nuk është, ka një karakter dhe ka një personalitet të tyrin edhe janë çik kokfort macet. Kështu që nuk mundet thjesht që të shkoni t'i prekni ku të doni, duhet t'ia lejojë njëra ato juve, pastaj ju të keni mundësinë që t'i prekni. Kjo është çdo gjë që kishim përgatitur për këtë javë dhe do të shihemi sërish javës tjetër. Kalofshi mirë.
ka disa raste ku njerëzit janë me vërtet xhelozë. Ka disa raste që nga këto me fërgjiste që more nuk ju intereson fare dhe bravo ju qoftë një që s'janë dhe aq shumë xhelozë. Po flasim për rastet ku edhe ai më me fërgjisti në botë duhet i lëvizni pak ato butonët e xhelozisë, ka disa raste ku realisht duhet bëjnë xheloz për partnerin tuaj, që lapse letër një çik ju që po na ndiqni dhe nëse partneri bën këto ja bëjnë xheloz mund ta vrisni partnerin. E para, rastet ku realisht duhet shfaq një shenja xhelozie është kur fillon dukshun fare dhe flirton me dikën më përpara teja. Ju është mëshme, unë e vras aty, domethënë nuk e vën. Rasti i dytë lart qofse nuk jam kështu. Rasti i dytë, kur dëgjon nga të tjerët të fsheta rreth partnerit tënd, ato sekrete që ai ti ka mbajtur të fsheta zbulon pas një viti i lidhjes që ka tek telefon tjetër. Së treti, kur nuk ju merr shpesh në telefon. O zoti, më ngjoben ku xheloze vetëm mos merr shpesh në telefon. E katërta, kur kalon shumë kohë me shokët e tij, fillon kalçeto nga 8 i mëngjesit deri në 10 darkës kalçeto. Edhe kur preferon të udhtoj vetëm pa ju, që ka rast i frikshëm, kur fillon të kujdeset më shumë për veten e tij se ç'ka bërë më parë, kërkon piskatore, domethënë ky është rasti. Kur fillon të kujdeset më shumë, kur partneri yt e kalon thjesht gjithë kohën e tij me punë apo me hobin e vet, dhe ti mbetesh në plan të tretë, të pestë, dhe unë zemër se kisha harruar me ta ku do takohemi çik të javë, që javë tjetër mos takohemi fare. Këto janë rastet ekstreme pastaj që zoti mos u sjell në derë, do thoshte gjyshja ime. Ndalem tek një ndër kryevepra që The Weeknd ka bërë së fundmi, Secrets. Që do them tani është lajmi më i mirë që kam dëgjuar për Dua Lipën në kohët e fundit, që është e vërtetë dhe më pëlqen shumë. Ju dini, unë kam demonstruar dhe treguar sa më çdo mundësia, dashamirësinë, dashurinë që kam për Dua Lipën, si personazh kështu, si pamje, si account në Instagram, edhe si artiste shumë e zonja, shumë e talentuar. Tani shije kjo dinja, ajo shija ime pa diskutim. Çfarë ka ndodhur konkretisht? Më herët ndihta intervista të Dua Lipës, ajo tregonte se sa shumë adhuronte Coldplay apo vokalistin e kësaj bande Chris Martin, edhe në ëndrat e saj ishte një bashkëpunim me këtë të fundit, gjë e cila si të duket ëndrat janë futuralizuar në këtë botë, në këtë jetë, kështu që mori realizim dhe ëndra e Dua Lipës. Ajo çfarë ka bërë më shumë përshtypje ka qenë fjalimi i gjatë dhe i bukur që Chris Martin ka dedikuar kundrejt Dua Lipës, duke treguar që ne kemi dhe foton më saktë që demonstrojnë postimet e njëri tjetrit në Instagram, duke treguar shumë mirënjohje për secilin. Ka qenë Chris Martin i cili e ka bërë të ditur këtë të fundit, i cili shprehu se po dëgjonte gjithë albumin e Dua Lipës, ku një prej këngëve ishte bashkëpunimi me titullin Homesick apo kënga New Rules e Duhet, është perfekte, shkruan ai në postimin e tij, edhe vetë Dua Lipa ja ka kthyer çokën aty për aty sepse ka bërë një foto dhe ka treguar që bashkëpunimi i tyre do të jetë ai më i preferuari. Unë ka filluar të kryqëzoj që tani në zi e pres me thënë drejtë, janë që dy artistë që i adhurojnë atë çfarë bëjnë, sidomos jam shumë pro sukses të Dua Lipës apo skifilës do vajze në origjinë shqiptare që po ndesh një sukses goxha të madh në nivel ndërkombëtar. Ne do ta sjellim tani Dua Lipën me një tjetër bashkëpunim, se kohët e fundit bashkëpunimi po bëhet si Chris Brown, po bashkëpunon pafund. I radhës është me Martin Garrix, një këngë e cila është dëgjuar së tepërmi edhe këtu në FunDay për audiencën e FunDay. Ne shohim tani. Do bëhemi pak si shumë nostalgjik tani. Ndodh gjithmonë kur ti mjafton të shkruash në YouTube. Po mendoj, një këngë që i përket një viti caktuar, dhe të hapen atë këngë, thua, e marrë më dhe këtë këngë, sa e bukur ka qenë, e marrë dhe këtë këngë, për shumë, di që më ndodhë mua, nuk e di se si ka ndodhur, dhe nuk arrit ta shpjegoj të fenomen, unë e di tekstin e gjithë këngëve të Anila Milamit. Nuk e ti fare, unë me zi them një 2-3 fjali për vete, në mësën, sem këngët asaj nga fillimi në fund, nuk arrit ta kuptoj se si mund të ndodhë. Gjithsesi, në ditën e sotme, Top 5 është i gjithi për 5 bashkëpunime shumë të këndshme në kohën e tyre, shumë suksesme që do t'ju bëjnë të ndjeni nostalgjik pa pikë dyshimi. Shohim për kë bëhet fjalë. Së pari është Flori dhe Soni, është fluturimi 3470, pa diskutim një ndër këngët më të bukura të servira ndonjëherë në këngë magjike. I takon vitit 2007, ku aso kohë dyshja artistike ishin edhe dyshje në jetë, çifte dhe u përfol shumë për marrëdhënien e tyre. Së dyti, bëni namin njëherë një kohë dy bukuroshe Ingrid Gjoni dhe Çilieta, për shkak se ndanin njëjtin profesion, ishin dhe mike shumë të ngushta. Haj mbani mend puçin mor çuna që bërin namin në 2008 ndodhi e gjitha. Sikundër një ndër bashkëpunimet më të zhurmshme dhe zjarr fare
ka qenë ai i Noti dhe Rozana Radit misterjes dhe dy miqët e bashkëpunëtor shumë të mirë ato kohë. Në vitin 2009 u lançua kjo këngë, ndërsa dje Rozana mori edhe u dekorua si nderi kombit nga ministri, nga presidenti, ministri Fatma hajde. Dhe ky është një lajm shumë i mirë. Do të kalojmë tek e katërta, bashkëpunimi i katërt. Është luar dhe Flor Majesi gjithmonë. A baba çka këngë ka qenë kjo dhe s'ka patur brez që nuk e këndonte. Në 2012 erdhi super balada gjithmonë që na bëri gjithëve të çaj me zërin e luar apo me tekstin e Florit. Por të spostuar tek e fundit fare, tek Castro Zhill dhe Zajmina, dhe të çupat e tyre që bënin namin dhe Castro me Zajminën asë kohë. Ja dukesh një këngë disi kështu kontravers, disi eksplicite, ku dëgjon se çfarë. Por këtë këngë do të ktheheni në 2013. Gjithsesi kam idenë ne kemi arritur qëllimin për t'i bërë nostalgjik me disa produksione që jo dëgjoheshin, por ne çmendeshin për këto atëherë dhe mos thot njëri që nuk ndodhte. Do të ndalojmë tani tek e fundit fare nga Bebe Rexha The Way I Are. Shpejt, duhem të parakalimin e programacionit. Është krip dhe Reperi në 18.00 për gjithë ato që ju fillojnë ato flutrat në stomak dhe nuk ju fillojnë nga dashuria, po ju fillojnë si ju haje të shkretve, ju ndihmon natë dhe ju driti tani me sy. Sepse vinë në 18.00 çunat me krip dhe piper, ku sjellin gjithë recetë të bërë me shumë dashuri nga ato të dy. Në 18.30 pastaj është Iliri, i cili vjen me edicionin informativ. 30 minuta pas Ilirit janë super çunat. Luti dhe Mateo me trejat, është puntata radhës që sjell shumë batuta interesante, inteligjente, do shkruaj një së qeshur. Dhe mos unë për gjëja xhelozë, si ti Giulio, për mirë të më dëgjosh. Shumë juve audio shumë interesante, ndërsa mua nuk më ve dhe aq audio të mirë, që unë do prish në gjë. Se s'lëviz kjo. Okej. Ja kështu e vendos çunave, turbi, e kuptoj që donë ato më shumë se unë. Çunat do të vinë me këtë audio interesante në 19.00, mos i harroni, sigurisht do të vite tek unë sot me të ftuar Salsa në rapi dhe dekor Saiti, dhe Loja Mafia do startoj në orën 9 të darkës, dhe Chris Brown do startoj tani. Ndërkohë Suala, unë të gjithë ndjenja, nuk e keni vend të pallati, o të Marsinda, po e ndjeja këtë këngë që po e këndoja. Dike njëri ku e pat pallati një Marsinda. është bëj këngë për një pallat dhe për një Marsinda dhe nuk e dim fare çfarë se ka patur. Jemi në fund FunDay dhe për ditën e sotme, kështu që mbarua, për çdo që mezinë e kam duruar, mund ta bëni zapin e ekranit të mi. Në FunDay kemi qëndruar për 2 orë me njëri tjetrin, ne kemi ndarë shumë gjëra interesante. Tani në fund nuk kujtova të çlirohem nga këto flokë që një zotë di se ç'kisha sot. Përgjigjuni nëpër telefonera. Kujt i bie ky telefon? Bëjmë parakalimin në rrjetet tona sociale për ditën e sotme, për herën e fundit praktikisht. Ne jemi në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in intv.al, ja ku i keni dhe strishat. Mos harroni të votoni këngën tuaj të preferuar shqiptare në intv.al/top10. Të premten e sillim listën e 10 këngëve më të mira nga vendi 10 tek vendi i parë. Shohim se çfarë keni votuar andej në intv.al/top10, top listë e cila vjen edhe të dielën në orën 10 mëngjesit, like ship top 10, charti muzikor javës ku përfshin këngët më të mira. Ne kemi komunikuar me fituesin e konkursit me Mesizë Jekull, na qenë kërkaja shtetit për momentin George. Që presim të kthehet edhe do t'ju mbajmë në kontakt me Mesizë që do zgjedhë dhe do marrë si dhurat George nga fshata Mesizë Jekull. Kaq kishim edhe për ditën e sotme, kujdes nga vapa edhe dhuroni dashuri.